Po, çfarë masa është po merren aty përpara protestës së Partisë Demokratike? Momentalisht ndodhen në bulevardin përballë kryeministrisë, kur deri më tani duhet thënë se ende nuk kanë mbritur uniformat e policisë së shtetit, të cilat do të jenë në gatishmëri ditën e sotme prej orës 18 deri në orën 22, kohën në të cilën do të mbahet edhe protesta e thirrur nga ana e opozitës. Deri në këto momente efektivët e policisë, të cilët duhet thënë se mblidhen zakonisht në pjesën pas kryeministrisë, deri në këto momente nuk kanë mbritur efektivë të policisë, janë vetëm disa punonjës të Gardës së Republikës, të cilët kryesisht merren me ruajtjen e perimetrit të godinës së kryeministrisë, të cilët ndodhen tashmë në pjesën pranë kryeministrisë. Nga ana tjetër, në ambientet e godinës qëndrojnë vetëm dy autobote, të cilat pritet që të pasohen edhe nga autobotet tjera, të cilat në rast të precipitimit të situatës që mundet të ketë nga ana e protestuesve, të dalin dhe të përdoren për të shpërndar nëpërmjet ujit. Gjithashtu, pjesa në cilën u ndodhen, pra bulevardi kryesor, në fakt, siç e shihni dhe nga planet, janë këto momentet ku ka mbritur një automjet i policisë së shtetit ose i Gardës së Republikës, të cilat do të vendosen në pjesën e rrethimit të brendshëm të kryeministrisë për ruajtjen e godinës, e më pas, po themi, edhe në pjesën e bulevardit kryesor, ku do të rrethohet nga punonjës të policisë së shtetit, më falni, të cilët do të qëndrojnë në gatishmëri në pjesën e godinës së kryeministrisë. Nga ana tjetër, nuk është mbyllur ende qarkullimi sa i takon bulevardit kryesor, është ende duke lëvizur mjetet në këtë bulevard, ku pritet në fakt që rreth orës 17:00 policia e shtetit të marrë masa dhe të nisë edhe bllokimin e rrugëve, kryesisht rrugët kryesore që do të bllokohen, është ajo që lidh pjesën e Ministrisë së Brendshme me kryeministrinë dhe bulevardin kryesor, le të themi, në drejtim të universitetit. Kjo do të jetë pjesa kryesore e cila është njoftuar se do të bllokohet nga ana e policisë së shtetit, dhe më pas në rast se do të kemi edhe situata të tjera, do të jenë edhe disa segmente rrugore të cilat pritet të bllokohen nga ana e policisë së shtetit për të bërë të mundur, po themi, mbarvajtjen e protestës.